Edhe ti kujtim nuk shkon në Amerikë, nuk e kalon Atlantikun. Po më ka dalë, më ka dalë. Jo, jo, si fakt them. Është ndaluar, është non grata Gjuzi? Se ka verifikuar, ka fritë ka verifikuar. Verifikohet kur të kesh dëshirë, kur të kesh pasion. Jo, se ma ka marrë në një ftesë. Kur të kesh pasion. Shiko, je non grata? Çështja e subsidiaritetit liberal, pa kufi, te rruga Elbasanit, ka gjasa që të naloj çdo njeri. Formalisht rruga por, rruga ambasada quhet Stavro Vinjau. Që ta mësojnë edhe të jepen cilësi. Stavro Vinjau është në një krah, nuk është në një krah, nga krahu tjetër që është Gramozruçi. Stavro Vinjau. Edhe një nga krahu tjetër që është Gramozruçi. Ka ministri financave në qeverinë e Panolit. Edhe një, e dyta. Meqense the. Ky dokument këtu se e dia që ishin në emision sot. Vetëm mos janë në recet, mos janë në menu restorantësh. Peace Federation, Ambassador for Peace. I sekond, mos u bë. Ambasadori i pa, restorantësh ose ti ke pa në emisionin tonë. Jo, mbaj pak, gjuzi mbaj që ta shohim. Po çfarë, çfarë më janë menu restorantësh? E kamera këtu në regjia. Dgjoj. Ndihmojeni zotin Gjuzi. Ti pozore pasaportën e ke pa vizë amerikane. Si ke pa vizë amerikane? Edhe një, edhe një. Edhe një që ta lexojmë. E ke pasaportën pa vizë amerikane. Edhe një. E ke pasaportën. Tjetra se ka marrë për ty Kastriot, Radio Moska. Më mirë, po e ke pa vizë amerikane. Radio Moska. Pikërisht Radio Moska. E dyta. Shive këtu. Simboli i fjalës së Reme. Edhe një herë, dakord, dakord. Se ti e gjoje Moskën në fund e antar i konferencës Vienës, edhe ti ke thënë që gënjen. Kush gënjen? Ti ke thënë. Po gënjen më simboli i fjalës së Reme. Tjetra, ja u këtu. Vazhdo. Po kjo tjetra gjuzi, çfarë ishte kjo tjetra? Ore ke vizë amerikane. A ke vizë amerikane? Do t'i jap edhe i dokument që s'kam qenë spion sigurimi, ke kujdeser tjetër se ke konflikt interesi. Ke qenë në trupin gjykuese. Si ka bërë ti mua? S'te ka thënë ai bashkë. Ka dalë gjysh me një spion. Ka dalë gjysh me një spion. Unë i tregoja dosjen. Ka thënë ti tush. Ai thoshte dokumenti me zini, dokumenti... Ke qenë antar i gjukatës në kohën e diktaturës. Kushma, kushma, unë. Ajde të të majep këtu me dokument, po, unë antar gjukatë, unë 24 vjeqë kam po vetëm se ku të angjeron në shtetin. Kemi thënë që kujtim Gjuzi është kështu, është ashtu, kemi arruar që... Kam lindur në 2 tetor 66. Kur u bërë antar gjukatë, unë? Edhe njërë, edhe njërë. 2 tetor 66. Edhe njërë, edhe njërë. Kur u bërë? E cilës gjukatë, Gjuzi, që të mëset... Që të mëset... I gjukatë të stana një qelës. Mëset drejtojnë publikum. Kur, ka pënuar me Meqeun. Ka qenë vërtet apo është një nga... Limës gjyqtar. Kur, mërë zëtëri, se në 2 tetor 66 kam lindur. Iku tjetra. Urdhëra ku e ke dhe shkollën e mesme se keni akuzu. Kush ma? Që s'ke shkollën e mesme. Pa va, ja ku e ke originalin. Kë, dhe vizë ke. O zë mërzit. Sa para more njërë për votë në Ilir Metës? Kjo është diploma shkollës lartë, por së mund të vazhduhe më nizëm. Edhe këtu dhe i themë unë bravo, falem dire ca një bërishës, regull. Do një fjalla që vota për Ilir Metës në shqitë 500 euro. Mosë mërzit se të tregoj votat, një në mas tjetërës. Si. Jaku është libëriza studentit që keni akuzu, ju. Ja, pritë. Jaku është certifikata notave, not për not. Tani po qarkullojnë fjalë. Ai ultimatumi që i dhe ti, Jako është tjerë, të ashtë i vazhdojnë. A ishte për Arben Ametaj në resës Marove të ishte lekët. Arben Ametaj ishte. Dje i kam... Se këta të ushin votoni, të urapin lekët. Kastriot, kludem. Kyta... Kastriot. Zodi Ametaj... Edhe jërë, Kastriot. Zodi Ametaj kështë e qanda. Kastriot, edhe jërë. Kastriot. Këndam të atë. Kastriot. Arben Ametaj, dje i kom dhuru i trëna fil. Me parate e tërmetit, që ka kuat presidenti. Mira bom. Me parate e shpive tërmetit. Mira bom. Vjetë shtëpi tërmeti futen gjep. Mira bom. Mirja bere, bravo. Po, po, ja fala 90 minuta. Tani do shkosh në Amerikë me ato para. 90 minuta, ja fala.